Mes gjithë aludimeve përndarje nga Heidi Baci, ditën e djeshme Romeo duke si ka hedhur benzin si arrit në veprimin e fundit, duke larguar çdo postim nga Instagrami i tij. Veprimi i aktorit erdhi më një herë pasi në Goca dhe Gra u publikua poezia e Heidit nga Egla, çka bëri që në rrjet aludohej se ishte pikërisht kjo arsye e vendimit të Romeos për të larguar gjithçka nga Instagrami i tij. Mirë po duke se kjo nuk është e vërtetë, të paktën sipas burimeve të reja. Disa zëra thonë se ky veprim i Romeos nuk ka të bëjë as pak me Heidin, por me punën e tij. Mësohet edhe pse ende e pa konfirmuar se Romeo do të sjellë këtë javë një bashkëpunim surpriz me këngëtaren Semi Jaupaj dhe ka marrë këtë vendim për t'i lënë këtij projekti muzikor gjithë vëmendjen e rrjeteve të tij sociale. Një veprim ky i zakonshëm për këngëtarët kur duan të promovojnë një projekt të ri. Nga ana tjetër, edhe Semi ka bërë një postim këtë javë në Instagram ku shkruan: "Këtë javë, duke lënë të kuptohe se një projekt i ri muzikor po vjen. Kënga thuhet se do të lançohet ditën e martë së të mërkurën e kësaj jave. Kështu që na mbetet të presim vetëm pak për të mësuar lidhjen me veprimin e Romeos." Për informacionet minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.